Profesor, nesër përballë Tiranës, si është gjendja e ekipit? Personalisht mendoj që është gjendje pozitive, është një gjendje që tashmë gradualisht skuadra por i merr veten dhe nga ana psikologjike, kështu që mendoj që jemi gati për një finale tjetër. Sa i përket mungesave, lojtarëve, formës fizike? Jo, për momentin deri tashmë mundet të jetë një lojtar që mundet të mungojë, por po luftojmë me kohën, ndoshta mund ta rikuperojmë për ta bërë gati. Për kë lojtar do të thonë? Për dokën. Ana psikologjike e skuadrës, janë 3 finale dhe e radhës është përballë një rivali direkt si Tirana. Shiko, të paktën mbas janarit në të gjitha ndeshjet kanë qenë finale për ne. Ne kemi diskutuar bashkë gjatë gjithë kohës. SNB-u kaloi në përca momente shumë të vështira dhe unë mendoj dhe shpresoj që tashmë skuadra është pjekur shumë duke pas parasysh atë që kaloi 2-3 muaj rresht. Dhe tashmë ka ardhur moment që ne vazhdojmë dhe kemi finalet tona. Ka ardhur moment që ne i dimë përgjegjësitë tona dhe ka ardhur moment që tashmë jemi të gjithë në një zë që ne mund t'ja dalim dhe po luftojmë që t'ja dalim që SNB-u të rinë në elitën e futbollit shqiptar. Jeni duke studiuar Tiranën dhe ata duke në formë në këto javët e fundit. Njësoj si ju. Po sigurisht është një kundërshtar që po ka bërë mirë dhe psikologjikisht duke pas parasysh edhe ndeshjen në derbi, që fitore e Tiranës e merituar dhe e lehtë në thonjza, po ta themi të lehtë sepse ndaj një kundërshtari që Partizani 3-0 janë rezultate që në derb bëhen rrallë. Dhe mendoj që ata janë në një gjendje të mirë psikologjike, kështu që kjo ndeshje me një rëndësi të veçantë dhe besoj që do jetë një ndeshje shumë e fortë, shumë e luftuar dhe mendoj që kush do ta bëjë më pak taktikisht, ai do ketë dhe fatin për të marrë 3 pikë. Dhe unë uroj që ta kemi ne këtë fat. Ju do të futeni në fushë vetëm për 3 pikët apo duke parë lojën mund ju interesoj dhe një barazim? Ne do futemi në fushë për të dhënë gjithçka dhe për të marrë gjithçka. Kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj loja ka problematika, ka momente, ka faktor të shumëllojshëm brenda lojës. Por ne po përgatitemi psikologjikisht si çdo ndeshje tjetër të arrijmë të marrim, të bëjmë dhe të mundohemi të marrim maksimumin. Edhe diçka të fundit. Tifozët janë duke organizuar masivisht. Ju keni një thirrje apo një mesazh përpara kësaj ndeshje kaq të rëndësishme të sezonit? Unë i falenderoj tifozët, sepse tifozët janë munduar na dalin krah edhe në momente të vështira, por i vërtetës. Dhe unë jam shumë falënderues për to dhe shpresoj që nesër jo vetëm të jenë faktori kryesor, të jenë lojtari 12 i joni, po të jetë ai lojtari i 12 që të jetë motivues dhe suport për skuadrën dhe që të gjithë bashkë në fund ndeshjes, pse jo të argëtohemi dhe të gëzojmë për një fitore tjetër të radhës. Sukses. Faleminderit juve.